Komisioni Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit menjëherë ka reaguar sot ndaj lajmeve se këshilltari i komunës së Ohrit nga radhat e BD-s, Nefiu Huseini, pritet të fitoj tender për rënimin e objekteve të egra apo dërtuara në mënyrë ilegale në këtë qytet. Siç thon nga ky komision, ka kufizime të cilat vlejnë për persona zyrtare që dëshirojnë të bashkëpunojnë me persona juridik. Kjo është në pronësi të tyre apo në pronësi të afërmëve të tyre, kështu që parandalohet për plasje të interesave. Neni 51 nga ligji për parandalim të korrupsionit dhe për plasje të interesave thot, person zyrtar në kryerjen e funksionit të tij, autorizime publike apo detyra nuk mund të vendos marrëdhënia farisë me person juridik që është në pronësi të tij apo në pronësi të ndonjë antari të familjes së tij, apo në të cilën ai apo ndonjë antar tjetër posedon aksione apo pjesë apo të cilën e ka themeluar ai apo ndonjë antar tjetër i familjes, apo ku personi përgjegjës është antar i familjes së tij. Me fjalë të tjera, firma që është në pronësi të personit Nefiu Huseini apo në pronësi të ndonjë të afërmit, nuk mund të lidh kontratë me komunën e Ohrit, ku i njëjti është antar i këshillit. Nëse personi zyrtar në këtë rast Nefiu Huseini vepron në kundërshtim të këtij neni, atëherë kjo marrëveshje do të asgjësohet sipas ligjit për marrëdhënie obligative. Ndryshe si që mësuan mediat maqedonase, këshilltari komunës së Ohrit Nefiu Huseini ka aplikuar në një tender ku kërkohet rënimi objekteve të ndërtuara pa leje në Ohr, e mes të cilave është edhe vetë pizzeria ere e hapur pikërisht pronë e vetë këshilltarit Huseini.